Një 52 vjeçar ka mbetur i vrarë mes ditën e kësaj të shtunën në fshatin Përlati i Epërm në Mirdit. Bëhet fjalë për Mark Dodaj, i cili u qëllua me armë zjarri nga djali i xhaxhait të tij, Ilir Dodaj. Menjëherë pas ngjarjes i plagosur rënd, Mark Dodaj u transportua në spitalin e Rrëshenit, por nuk mundi të mbijetojë për shkak të plagëve të rënda në trup. Ndërkohë autori i krimit arriti të largohet fillimisht nga vendngjarja, duke u fshehur në banesën e tij. Vetëm pas disa orë negociatash policia arriti të arrestojë Ilir Dodajn. Menjëherë pas vrasjes, në drejtim të vendngjarjes u nisën forca të shumta policie si dhe dy grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Policia rrethoi banesën e autorit, i cili ishte ende i armatosur, dhe i kërkoi atij të dorëzohej. Pas gati një orë negociatash me forcat speciale, Ilir Dodaj pranoi të dorëzohej. Autori është marrë në pyetje nga hetuesit, por ende nuk ka arritur të sqarojë motivin e krimit. Sipas hetuesve, Dodaj ka pranuar autorsinë e krimit duke pohuar se kishte qelluar kushërinën e tij në momentin që i ka dalë përpara, por pa dhënë shkakun apo motivin. Për këtë, ndaj policia ka kërkuar që Dodaj të merret sërish në pyetje me praninë e një psikologu. Ndërkaq pas izolimit fillestar në ambientet e komisariatit të Mirditës, ai është transferuar në policinë e Lezhës, ku pritet të merret sërish në pyetje.